Një agent policie i infiltruar dhe me detyrën e porositësit ka qenë ai që ka çuar drejt arrestimit të suksesshëm të Pjetër Babajt dhe Lulzim Toskës të enjtë në Shkodër, të dyshuar si prodhues dhe tregtar të minave me telekomand. Është mundur të mësohet se Prokuroria e Krimeve të Rënda në bashkëpunim me uniformat blu prej muajsh kishin në vëzhgim dy personat dhe ishin të skeduar si montues dhe tregtar të lëndëve eksplozive. Sipas prokurorisë, hetimet kishin muaj që kishin nisur dhe synimi ishte që dy persona të arrestoheshin në flagrancë. Pas porosisë të infiltruarit, është vendosur që në datën 10 prill të bëhej takimi dhe dorëzimi i porosisë. Pikërisht kjo ditë është vendosur për të bërë edhe arrestimin e babait pranurës së punës në Shkodër. Ndërsa disa minuta më vonë nga policia është mundur të vihet në pranga edhe shtetasi Lulzim Toska në banesën e tij. Në cilësinë e provave që do të përdoren kundër dy personave në gjykat, është mundur të sekuestrohen në makinën e Pjetër Babajt dy mina të montuara dhe një pistolet. Në shtëpinë e tij janë gjetur dy mina dhe pajisje të tjera që nevojiteshin për përgatitjen e minave. Ndërsa në banesën e Lulzim Toskës është gjetur një pistolet dhe sasi municionesh. Të dielën, dy persona të arrestuar pritet të dalin para gjykatës së Krimeve të Rënda për t'u njohur me masën e sigurisë ndaj tyre. Mësohet se akuza do të kërkojë arrest me burg për akuzën e mbajtjes dhe tregtimit të municioneve luftarake dhe armë mbajtje pa leje.